alibi, prap mbi alibi. Jo, unë s'jam dakord, sepse unë kam qenë e qartë. Dhe ai duhet largohet, thoni. Unë jam përpjekur të shpjegoj një gjë. Nuk është faj i zotit Berisha. Çështja është shqiptarët nuk e pranojnë më. Dikush duhet t'ia thotë zotit Berisha, përderisa ti ke ikur nga skena politike me 1000 vota kundër, ti duhet të kuptosh që nuk mund të kthehesh dot. Ti je deputete, a merr pjesë në mbledhjet e grupit? Jo, nuk jam pjesë, sepse nuk kam qenë pjesë e këtij projekti. S'kam qenë pjesë e këtij. Kush duhet t'ia thotë? Këtë duhet t'ia thonë leadershipi i vet në po, mbledhje. Leadershipi është fjalë e madhe, ne ma thuj. Këta, secili prej tyre. Kush? Thuj një emër. Këta, një grup, ka mundësi një grup. Kush? Kreshnik Çollaku. Po them kot tani. T'ia thotë Kreshnik Çollaku? Gazment Bardhi. Po, madje unë tani Gazment Bardhi the i shpirt bukur i the ti. Tani unë siç e mendoj unë tani çfarë do të ndodhë në PD. Po. Çfarë do të ndodhë? Do të jetë e vështirë zoti Berisha të tërhiqet. Nuk ka për t'u tërhequr, vetëm nëse ka ndonjë projekt që ne nuk e dimë, se zoti Berisha gjithmonë ka një projekt B, nga ajo që mendojmë ne në PD. Unë mendoj që në shtator gjërat do të jenë shumë më të qarta. Çfarë do të ndodhë? Shumë larg është. Në shtator, para shtatorit jo. Në rast se nuk do të shtator? Në rast se nuk konstituohet 5 42 ushtarët e vet që kanë parlament, zoti Berisha nuk do bëjë asgjë. Ushtarë janë ata? Pjesa më e madhe e tyre, po më vjen keq. Ai i futi për ushtarë. Edhe Jorida Tabaku është ushtar? Reshter, reshter, disa janë me grada kolonelësh, disa janë, po janë te resht, deri te reshteri, të gjithë reshterë. Më vjen keq. Më vjen keq. Po nuk e di, më vjen keq. Më vjen keq. Atëherë duhet bëje, ka njerëz që duhet sakrifikojnë, unë për veten time e kam sakrifikuar mandatin. E kam pas ftesën për të marrë pjesë. Kam thënë jo, sepse një njeri duhet detyrimisht ta thotë jo. Një herë, do vi një ditë të thotë njeri jo. Unë kam thënë jo. Kam qenë e qartë, jo, time. Është kam sakrifiku. Është ajo rroga e majme e deputetit? Nuk e di. Ti e ke sakrifikuar? Po? Nuk e di, nuk e di. Tani, kam përshtypjen që një grup po? që po koaluohet, që është projektuar më parë, por nuk mundi të merrej i gjithi, po përpiqet, do të përpiqet, edhe për të lloj kredo politike sepse është turpërim i madh ajo që ka ndodhur me këta, që ne shpresuam, që ne shpresuam, që ne shpre, jo, jo, nuk flas vetëm për humbjen, por ky grupi reformator që shkoi, që shkoi me gënjeshtra, edhe ai ka qenë një gënjeshtër. E ke fjalën për zotin Gjekmarkaj? Për zotin Bardhi dhe shpurën e tij, po? që shkuan në mes, po shkojmë në mes, po në fakt ishin nisur për diku tjetër, po thanë në mes vetëm për një lloj alibie që shifen e kështu. Pastaj në emër të demokratëve, nuk i bashkuan demokratët. Nuk. Po, nuk bashkohen. Zoti Gazment Bardhi? Shiko, nuk bashkohen demokratët pa një kuvend pajtimi demokrat. Kjo është e prerë që njerëzit thonë ndjesat e tyre. Që njerëzit thonë këtu, harruam, e shamë Fluturën, Flutura do të harrojë. E shamë zotin Qafoku, do të harrojë, do të falim secili. Pastaj mbi këtë, kur ne ta shohim njëri tjetrin në sy, që unë ta shoh zotin Bardhi dhe të kërkoj falje, të kërkoj falje për këtë dhunë që pse s'ndodh? Është njerëzore falja. Falja është njerëzore. Po kërkon falje shqiptari o zonja Haçja tani. Do të qëndrojnë edhe politikani shqiptar. Do të qëndrojnë aty ku janë. Do të qëndrojnë aty ku janë. Por shikoni, unë me atë që njoh tani këtë heroin tim. Prap, s'ka, unë e respektoj prap. Heroin po. Po, prap e respektoj. Prap e respektoj. A kupton se me atë pjesën e tij është përpjekur të bëj duk dhe ai. Megjithëse nuk është sjellje, të vërtitësh nëpër parlament, ta them si e mendoj unë? Si spermatozoid i tërbuar. Nuk shkon. Nuk shkon. Nuk shkon. Ti je deputet, zotëri. Ti je kryetar grupi. Ke një armë të fuqishme të zgjosh shqiptarëve, të kthesh shpresë shqiptarëve. Ça bën ti? I shtyn njerëzit ti të hedhin flakadan. Çfarë? Ç'është kjo çetë? A pikërisht atë që nuk duhet bënin këta, ajo që i jepte kredo socialistëve, bënin këta. Kush i shtyn këta? Kush i mëson këta kështu? Kush i mëson këta kështu? Puna e tyre, ndoshta është shkolla, nuk e di. Po të mbetem te kjo gjë. Kam përshtypjen që zoti Bardhi po përgatitet. Po një grup, po. Në mënyrë janë duke pritur, kam përshtypjen që janë duke pritur nëse do të ketë ndonjë reagim. Ai humbi thellë. Janë duke pritur nëse ka ndonjë reagim nga zoti Berisha, nëse jo, nuk është çudi që në shtator kur të sigurohen të gjithë palët, se njëherë do sigurojnë mandatin njëherë. Keni parasysh, nuk bëjnë asgjë, po nuk siguruan mandatin. Po pse çfarë mund ndodh? Po sepse çdo gjë mund të ndodhë, nuk e di çfarë mund të ndodhë. Për shembull, do ta kalojnë me heshtje këta, deri do bëjnë analiza, gjëra deri në shtator. Më 10 shtator do të shohim se çfarë mund të ndodhë. Mund të ndodhë. E ka moralin Gazment Bardhi? Do ta gjej moralin se thotë, ky nuk po bën, unë nuk po poqa, po e alibi, ne jemi mjeshtra për alibit. Po dhe dhe ai thoni ju që me me të tjerë, fjala vjen me zotin Gjekmarkaj, me zonjën Tabaku. Nuk e di, kë ka projektuar ai, po disa disa Po prapë ai është, ai është lideri që do t'i kundërvihet jo, Berishës? Ai mund t'i frymëzojë, ndoshta nuk e di. Po them grupi, nuk po them tani njeri. Tani, zoti Berisha sipas jush, si është futur në histori zonja Açka? Shiko, uh, zoti Berisha e djathta në përgjithësi e drejtuar prej tij, T'i japim hakun bëri reforma të mëdha, dha shpresë të madhe. Sigurisht që nuk arriti të krijonte një të djathtë të qëndrueshme. Fakti që jemi në këtë në këtë gjendje, do thotë që e djathta nuk ka qenë e qëndrueshme. A ka qenë për shkak se nuk ka pasur një ideologji të qartë, një ndarje të qartë me të majtën? Ndoshta ka qenë dhe kjo. Ne s'kemi pas një ndarje të qartë me të majtën. E mbushëm partinë me lloj lloj edhe të majtësh, apo jo? Ndoshta ishte momenti. Po nuk u qartësuam, nuk ka qenë e qartë. Shikoni edhe programin e vitit 2025 tani ka shumë nuanca të majta. Sigurisht që ne jemi në një stad shqiptarët janë në një moment që ka nevojë edhe për një lloj, për një lloj, po them, të shkosh në basement, ha? Për basement, duam s'duam. Por nuk është kjo e djathta, djathta ka ka tjera. Megjithatë them se Zoti Berisha në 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 një përqindje të caktuar ka dhe nota të forta të drejtimit bolshevik të partisë. Po, që vjen edhe nga shkolla. Po pse duan? Nga shkolla, nga shkolla. Pse duan njerëzit pse? Sepse është votuar. Shiko, është votuar, po, është sigurisht që është votuar. Njerëzit e duan sepse mbase në mesin e këtij leadershipi që ka Partia Demokratike, t'i themi gjërat, ka më shumë karizmë, është më i zoti, ai gjithmonë do të fitojë më shumë, mes, mes tyre do të fitojë më shumë, por çështja është ti vetë, deri ku shkon vetë. Them se zoti Berisha ka një moment që duhet detyrimisht të reflektojë personalisht dhe ta drejtojë mbase vetë këtë proces, të mos gjejë më një kukull tjetër, një manekin tjetër, të mos gjejë më një kukull tjetër. Ta lë të lirë. Jo, të jetë plotësisht proces demokratik. Pra, ata që mëtojnë të drejtojnë Partinë Demokratike, të mos jenë ca plastelina që ai ia ndryshon, ia ndryshon format si të dojë, po të jenë njerëz me botëkuptim, të jenë njerëz me kulturë të madhe, të kenë karizëm, dhe këta duhet ballafaqohen me shqiptarët. Lulzim Basha do ikë në Hollandë? S'e di, nuk... Po mbaroi. Kam, kam, unë me Lulzim Bashën ta them dhe këtë gjë, që të jemi e qartë fare në, në po. marrëdhënie me të, unë kam pritur në qershor të vitit 2024, që zoti Basha do të merrte një lloj përgjegjësie për atë grupin që mbajti, që është, nuk janë pak, pavarësisht votave që janë 20.000, të mos harrojmë këta, të dy, këto dy partitë kanë bërë kërdinë me votat e vogla. Të jemi të qartë, sado e, kam përshtypjen, por këtë gjë është e vështirë të ta vërtetosh, por në marrëdhënien që kanë bërë të dy, në flirtin që kanë, të dy forcat e mëdha kanë qenë të interesuar t'i zvoglojnë, t'i shtypin forcat e reja. Kështu që unë dyshoj që nuk është 20.000 as zoti Basha, as Shqipëria bëhet nuk është aq sa është, as Bash nuk është aq sa është, as ai Shehaj nuk është aq sa është. Ju kë votuat zonjë? Unë? Unë unë jam deputete e Partisë Demokratike dhe nuk më bëhet kjo pyetje, sepse unë e kam vokacionin tim shumë të qartë. Jo, për jo, për partinë, për partinë, e votuat Partinë Demokratike? Po normal të votoj, unë jam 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 ah, deputete e Partisë Demokratike. Parti Demokratike? Po unë jam deputete e Partisë Demokratike. Vetëm parti, po po kandidat. Ja t'i shpjegoj, ja t'i po? shpjegoj. Unë jam deputete e Partisë Demokratike. Ah. Kam ndihmuar forcat e reja, kam qenë bashkë me forcat e reja, jam e bindur, kam qenë e bindur që forcat e reja do ta çajnë sistemin që unë e kam parë se sa turpshëm është qepur në parlament. Dhe zaten, ky flirti që bën këta, nuk e di kush është dorëzani, se ka emra flirti, flirti ka emra, kush ka qenë ndërmjetës. Ai grupi i negocimit, që ishte një grupi i bashkëpunimit, që ishte ai grupi, ai ishte vetëm fasada. Gjërat janë mbyllur. Të mos harrojmë, zoti Qafoku, në parlamentin shqiptar është kryer një krim. Po e them, do të dal edhe te zoti Basha, ça mendimi kam për zotin Basha. Por këtu, te e vërteta, domethënë shumica dhe pakica bazohen tek e vërteta. Që zoti Berisha ka shumicën në Partinë Demokratike, çdo gjë tjetër, është gjë e qartë, nuk kemi pse të merremi fare këtë. Problemi është që që nga shtatori i vitit 2023 deri në qershorin e vitit 2024, në parlament është bërë krim institucional. Nuk i është njohur grupi parlamentar Partisë Demokratike dhe zoti Bardhi, pa qenë pjesë e Partisë Demokratike, pra se iku, ka qenë e rithemelimit, ka vepruar si kryetar i grupit parlamentar. Ky është krim institucional që ka ndodhur. Por, ka ndodhur. Me vetëdijen, me dorëzaninë edhe të zotit Basha. Pse? Do thoni ju. Sepse ç'bë? Çfarë ndodhi? Që unë kam, këto janë pjesë e, e dyshimeve të kësaj trajektore që mua ka filluar tani t'i hyj analizës, pse ndodhi kjo në këtë datë, pse ndodhi kjo, pse ndodhi kjo, se ka ndodhur gjëra të çuditshme. U ndryshua statuti i Partisë Demokratike, i kësaj partie, të cilën zoti Ba, zoti Berisha nuk e mori parasysh më, po po flas për këtë që ndodhi. Unë kam ndenjur te institucioni, se jam njeri institucional. Pra, në momentin që zoti Basha nuk ka vulën më, unë jam deputete, kam qenë deputete e Partisë Demokratike, jam, nuk jam dakord me mënyrën se zoti Berisha e mori partinë në drejtim, nuk jam dakord me mënyrën se si zoti Bardhi e mori drejtimin dhe mënyrën se si janë sjellur ata politikisht, kjo është çështje tjetër, pra refuzoj drejtimet e tyre, por ama jam deputete e Partisë Demokratike dhe kjo kështu do të po kandidat nga politika. Tani. Kandidat kë votuat? Unë jam deputete e Partisë Demokratike, kjo është përgjigja ime. Nuk kam përgjigje tjetër. Po, ju keni votuar për Ashtu. Tani, jo, kam kam diçka që lidhet që lidhet jo vetëm me zotin Berisha, po me edhe me zotin Basha. Tani ju edhe një herë e theksoj këtë. Po. Nuk e kuptuat Jo. Zotin Basha që jo. Berisha e vuri dhe pastaj ky zoti Basha paska bërë 100 skema? Unë mendoj se njeriu mëson nga gabimet. Dhe kur u kthye në në korrik, në gusht po e them tani të vitit 2024, 23, më falni, mendova se ky ka mësuar, ka ardhur për mision vërtet, e kam besuar sepse besoj vetë misionet e mia, kështu që s'kam pse të dyshoj te të tjerët. Tani... Por, por, më vonë, po? sidomos ai 17 janari i përplasjes me dy kolegët e mi, në komision, në komision, po, ai më bindi që diçka nuk shkonte në këtë histori. Sepse unë doja të shkoja në parlament, të flisja në parlament, thoshte mos shkoni, si të mos shkoj. E bëtë Lulzim Basha si Kim Philby o zonjë? Po pra, po pra, po pra. Aman ose po pra, s'ka ata IQ po pra, Lulzim po pra, Basha tani? Tani, Aman tani të tani ç'ndodhi? Në 17, në 17 janar, mas përplasjes, unë mendova që kjo ishte një ndarje e qartë e dy mënyrave të të bërit politikë. Po. Pra, zoti Basha kishte në dorë një akt që në fund fundit na ndante si psikologji po, politike. Okej. Çfarë ndodhi? Më nxori pas shpinës time, pa dijeninë time, më nxori një një grup zonjash të nderuara të partisë para kuvendit me pankarta të bardha të shkrume që mos i dhunoni gratë. Kam parë, kam parë. Dhe nuk e dija. E panë gjithë. Unë nuk e dija këtë gjë. Unë kam qenë në studio dhe zonja Alishani kam qenë në studio duke shpjeguar, m'i nxori zonja çka, po kjo. Thashë më falni, nuk e di. Kjo është e turpshme. Unë aty në komision nuk isha si grua. Unë isha kryetare e komisionit. Ishe një tip, isha, isha, isha kryetare dhe kam edhe ato që kam bërë, ato, ato qëndrim që kam bërë ka qenë qëndrim politik, nuk ka qenë qëndrim gjinor. Aty pastaj e kuptova, fillova, nga ai moment kam filluar të kuptoj që diçka nuk shkon. Edhe fakti që nuk dilte, nuk fliste, nuk bënte. Ku ke komunikuar me për herë të fundit me zotin Basha? Unë me zotin Basha kam komunikuar për herë të fundit ditën ose dy ditë më pas vulës, kur kam thënë që unë dua një mbledhje, ku ne të nxjerrim përgjegjësinë. Përse ne na kanë lënë ndërkombëtarët? Pse ju nuk ju takojnë ndërkombëtarët? Pavarësisht alibive, jo më ka taku ky, shko bë fotografi para Shtëpisë Bardhe dhe shite këtu mes shqiptarëve se më ka ftu ky, më ka ftu. Është çështje personale, nuk hyj atyre çështjeve. Përgjegjësinë pse na kanë lënë ndërkombëtarët dhe pse humbëm vulën? Pse humbëm vulën? Sepse amerikanët nuk shkuan, nuk u interesuan më. Si duket amerikanët dinin gjëra që nuk i dinim ne. Tani unë e kuptoj çfarë kanë ditur amerikanët. Zonjë, ë janë zhvilluar 11 zgjedhje parlamentare në Shqipëri. Po. Katër i ka fituar ose katër mandate, po themi, ka qenë Partia Demokratike dhe e djathta në pushtet dhe dhe 7 kanë qenë socialistët dhe të majtët. Mos e pyet. Si e djathtë që jeni. Tani ky popull është i majtë? Nuk është i majtë, s'mund ta them dot se është i majtë. Po dhe ka mbetur më shumë i majtë. Kanë ikur të djathtët. Me këtë raport që thoni ju, për shembull unë ju them një fakt të vogël. Po? Djemtë me të cilët kam punuar unë, djem të djathtë, pjesa më e madhe e tyre në vitin 2021, kanë qenë në 2021-shin, kanë ikur pjesa më e madhe e tyre. Pra, ai që ka ikur, populli që ka ikur, po them, pjesa më e madhe kanë ikur të djathtët. Kështu që natyrisht që në tretësirë ka mbetur. Ju të djathtët ikni gjithmonë, se edhe në 44, edhe 44 ju ikët. Nëse ka një gjë, domethënë, për cilën duhet ta gjykojmë zotin Berisha, është fakti që na i ka lënë, nuk mjaftoi 47 vite në shpinë të majtët, po duhet dhe këto. Nga 30 vite, 34 vite demokraci, sa i bie tani, sa thatë ju, i bie prapë në shpinë të majtët. Duke llogaritur zgjedhjet e, se janë dhe zgjedhjet e parakohshme. Do të thotë që ose kjo e djathta është latyris shumë me të majtë, ose neve nuk i kemi mirë punët dhe ne duhet të kalojmë në një shkundje të fortë për një djathtë të vërtetë. Domethënë zonjë, me një llogari, në në 29 vjet, po. 13 vjet e djathta? 13 vjet e djathta. E djathta, domethënë 5 në në raporti 4 1 raporti 2 të tretat me 1 të tretat. 2 të tretat 1 të tretat, domethënë pak a shumë. Është tragjik është. Shumë tragjik është. Domethënë kjo është një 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 Kjo kjo është që duhet të po ose jo, tani jo, jo unë po thosha që ju djathtë digni. Ose tani këta janë misionarë të së majtës, ose këta janë të paaftë. Një nga dyja, duhet ta zgjidhin këtë gjë shumë shpejt. Ky është ekuacioni që na mbetet ta zgjidhim shumë shpejt. A pati aftësi Partia Socialiste dhe meritë që fitoi? Meritë jo. Aftësi po. Inxhinierim të tmerrshëm të zgjedhjeve po. Por, prandaj thashë, kemi humbur dhe ne. Ata kanë fituar, por kemi humbur dhe ne. Se unë mund t'i fal inxhinierimin e 200.000 votave. 200.000 ore! Nuk ndodh. Po e them 200.000 votave. Po 50.000 vota. Zoti Berisha duhet merrte një votë më shumë se Lulzim Basha. Një. Më 300 e ca mijë më pak. Atëherë, nuk është e gjitha. Domethënë, socialistët janë mjeshtra. Domethënë, të thashë, ka 300, 330 arsye që ata kanë ardhur në pushtet. Kanë bërë namin, kërdinë, kërdinë. Por, jo 300 e ca mijë vota. Jo. Domethënë, edhe vetë zoti Rama jam i bindur që është i tronditur. Pse ka ndodhur kjo? Këtë duhet të shpjegojmë ne shqiptarëve. Pse ka ndodhur kjo? Pse humbëm ne? Vodhi, vodhi shumë, po pse kemi humbur ne? Qoftë dhe 50.000 vota, pse i kemi humbur? Jo nga forcat e e, e reja, sepse është mëkat ta thuash këtë për forcat e reja si dëgjova një një deputet në tentativë, një deputet në tentativë që i listës të mbyllur dje i PD-s, në tentativë, në tentativë, që ka shkelur kushtetutën. Ai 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 lloj kodi ka shkel kushtetutën, se ti nuk zgjidhesh, ti duhet të zgjidhesh me emër mbi emër qoftë dhe një votë, do të zgjidhesh. Ç'janë këto njerëz që fshihen mas listave? Do thoshte Frida edhe ti ke qenë në listë të mbyllur. Po kam qenë në listë, se unë kam pas jetë partie. Kam pasur emrin tim. S'po flas pastaj sa m'i vodhën, se s'po flas më është histori tjetër. Që edhe mënyra se si më 2000 vota, mirë është 2000, si 2000 vota? Unë jam tronditur, në fakt 2000 vota mora. Pra i kishin kalkuluar sa duhet të merrja unë, sa duhet t'i merrnin të tjerët. Ç'është kjo parti që vjedh vetën e vet? Ç'është kjo parti që diskrediton vetveten? Se Partia Demokratike vjedh votat e veta? Thotë mu votat e mia në Elbasan, në 2021 m'i vodhën ato që morën shumë. Vjen qartë. Më vinin mua krushqia ime, thoshin, a t'ia japim me gjysmën atij tjetrit këtë? Po thoshën, po pse do t'ia jepni atyre? po e se të marrë dhe ai çik shumë sepse kështu va ashtu. A kupton ti? Të tilla historira, domethënë, që edhe romanet është e vështirë t'i përmbledhin. Zonjë, ë si e parashikoni 4 vitet e ardhshme politike, Shqipërinë politike në 4 vitet e ardhshme? Shiko, uh, zoti Qafoku, unë kam bërë një, gjatë kohës së fushatës, kam takuar shumë njerëz, po shumë. Pothuajse i kam dhënë Shqipërisë, i kam rënë Shqipërisë qark cep me cep. Ngaqë nuk jam përfshi drejtpërdrejt, kam dhe i zor që të jesh aty dhe të mos përfshihesh si deputete. Dhe i kam rënë Shqipërisë qoshe më qoshe për t'i zgju demokratët, për t'i zgjuar demokratët. Shqipëria e jugut pothuajse është piketuar, e mbaruar. Do të thotë, është ngritur një sistem. Lumi Vjosa, janë ndërtuar urat. Në Leskovikun që s'ka drita natën, kam fjet në Leskovik që të kuptoj se çfarë ndodh more me njerëzit, me shqiptarët. S'kishte drita, zoti Qafoku. Kishin ikur njerëzit. Dhe në atë vend që po e kthejmë ne gati në shkretëtirë, është një gjë kaq madhështore, luksoze, s'ka rëndësi. Është gjë e drejtë, ligjore, po po të them mentaliteti, koncepti, çfarë bëjmë ne. Edhe vinin njerëzit për qark, nuk uleshim dot për një kafe në një gjë dhe vinin vetëm të huaj, turistë të huaj me lek. Edhe kjo e ethja për të bërë turizmin elitar, do thotë këto duan, siç e shoh unë Shqipërinë, siç e projektoj unë Shqipërinë sot, që ta s'kujdesen për gjuhën, ta s'kujdesen për trashëgiminë kulturore, ta s'kujdesen për asgjë, fare. S'kemi kinemara, s'kemi teatro, ku shkojnë njerëzit? Ore, ku shkojnë njerëzit me një qytet me 1 milion banorë, vetëm 2-3 vende ka për t'u argëtuar. Unë dua kanë mbrëmje të caktuara që dua të dalë të shkoj në një koncert, s'ka koncerte, s'ka teatro, s'ka filma, s'ka, s'ka, s'ka asgjë. Shkoj në kinema, janë filma aksioni, s'ka një gjë ku ti të ndjehesh qytetari i një kryeqyteti. Nuk ka. Megjithatë, që të mbetem te kjo e para. Pra, mbaroi projeksioni i kësaj, është ndarë, gjithçka është ndarë. Po. Me këtë grupin e elitën, tash do të ndahet dhe veriu me paketën e maleve, ti e dini fondin e maleve që sapo kaloi, do bëhet dhe kjo gjë, ky shtrimi, dhe këtu do të jetë një provincë e këtij grupi njerëzish ku tani janë dhe të djathtët, janë bashkë, janë bashkë. Edhe biznesmenë pra djathtët? Absolutisht, janë bashkë. Këta oligarkët, biznesmenët i kanë bashkë. Këto i mbajnë, këto i financojnë. Po nuk pse emra nuk di, se nuk jam në në prapavijë të gjërave. Por e ndjej, atë që kam ndjerë në në parlament, do thotë për shumë ligje që kanë kaluar me lehtësi këta, janë ligje që janë me emra, të gjitha janë ligje me emra. Gjithsesi, pra ka mbetur dhe kjo gjysma tjetër. Dhe kjo është Shqipëria. Turizëm elitar, provincë e një grupi të vogël njerëzish. Dhe në rast se këta nuk shkunden, dhe dyshoj që të shkunden, nuk e di a do të flitet më shqip këtu në 100, mbas 100 vitesh do të thotë. Gjë më e rëndë që ke thënë zonjë. Jo, do ta them. Si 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 si, edhe që mbas 100 vitesh nuk e di a do flitet shqip më në këtë vend. Po. Jo, kjo kjo është tronditëse, kjo është Jo. Kjo është kështu e ke ngulur në në eshtër po, thikën. Edhe në qoftë se këtu do të flitet shqip, do flitet vetëm prej Kosovës, jo prej nesh, se ne s'kemi bërë asnjë detyrë që të mbetemi shqiptarë deri në fund. Ju po deputetë vazhdoni të jeni akoma. Zotëri, unë i kam bërë të gjitha. Edhe në këtë sakrifica, në këtë në këtë po them heqja keqe që kam pas me partinë time, jam përpjekur t'i bëj detyrat e mia personale. Jo, si deputete ti mund të shkundësh edhe kryeministrin. Po, po. I kam thënë, të gjitha fjalët e mia i kam thënë, të gjitha klithmat e mia i kam bërë, epike kanë qenë të gjitha, vetmitare kanë qenë apo jo, siç e thatë dhe ju. Jo, unë e thashë që në fillim ke qenë vetmitare ke qenë. Por nëse sot Neve nuk marrim masa për arsimin, trashëgiminë kulturore, për gjuhën, për kulturën, për teatrot, Mbas 100 vjetësh nuk do flitet, nuk do flitet shqip? Nuk do se do jetë vetëm me Bangladesha, me me këto, me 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 këto, do jenë vetëm provinca e këtyre, këta shqip, këta shqip do ta thonë shqipen si nostalgji të tyre, po këto do të jenë me këta se do ikin shqiptarët. Do të ikin shqiptarët. Zonjë, s'e kontrollon njeri, më fal, s'e kontrollon njeri tregun, as për cilësi, as për çmime, më thuaj. Më thuaj, pse ndodh kjo gjë? Sepse është uzurpuar. Jeta e shqiptarëve është e uzurpuar, e kontrolluar, është një diktaturë me lule. Është diktatura që është diktatura e parasë, më e tmerrshme. Zonjë, brenda pak kohësh në Tiranë janë mbajtur tre samite, i fundit po. në datën 16. A i jepni meritën Edi Ramës për këtë gjë dhe edhe për faktin që për hir të vërtetës i ka organizuar shumë mirë? Po. Zoti Rama është njeri me estetikë, i themi gjërat apo jo. Unë kur kam hyrë në në çfarë viti ka qenë kur e ka bojatisur Ministrinë e Kulturës. Më thoni një vit. Më thoni një vit. Po, po, po. 98. Po sepse ishte shumë shëmtuar. 99, se 98 po sepse ishte shumë shëmtuar. Më thoni e kishte bojatisur me ngjyra të kuqe të forta kështu po. Po e kishte bojatisur. Po e kishte bojatisur. Po. Më bëri përshtypje për mirë. Sepse unë e njoh zotin Rama në rrethana të tjera. E di që është njeri estetik, është normal t'i themi gjërat apo jo. Çështja është edhe zoti Rama, ata që e përkëdhelin, që duket sikur e përkëdhelin, që i thonë tani viti 2027 e andej këtej. Ju besoni që ne do bëhemi? Janë pallavra. Se nuk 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 do bëhemi? Po e tha Macron. Po e tha Macron. Po, po problemi është Ça bëhet me me standardet, po flas për standardet. Zonja, ai tha, ai tha një fjalë që ne u gëzuam. Edhe edhe para 30 tha, 27-ën. Standardet, ku janë standardet? Më thoni standardet. Kam përshtypjen kur vi puna te standardet, ne do ta zgjasim një çik më shumë. Standardet që fillon nga drejtësia, që fillon nga çdo detaj, nga çdo detaj. Jo, edhe trashëgimia kulturore, edhe trashëgimia kulturore, edhe mënyra se si vijnë deputetët, edhe mënyra se sa ajo që thua ti në parlament ka vlerë, bën efekt. S'bën efekt asgjë. Dhe ti s'do jesh deputete, po në vendin tënd do jetë Zeqineja e Fierit. Po, mund të jetë gocë e mirë, Zeqine nuk e di. Tashi, s'e di, përderisa Zeqineja. Jo, problemi ky është nuk e nuk e dim kush është, jo, sepse Jo, Zeqineja më duket më e vek. Jo, jo. Zonjë, juve të njihnim përpara se të bëheshe deputete, ose më saktë, më shumë je njohur si shkrimtare sa si deputete. E qartë. Shiko. Tani Zeqineja s'e kemi fare, ai mund të jetë zonjë shumë e mirë dhe e nderuar në punën e vet, po. Zeqineja nuk e di, prap shok do të jetë me Gaz Bardhin që u shanë u bën, prap bashkë do të jenë aty. Fier do bëjnë bashkë. Unë këtë e kisha problem, si them, një nga arsyet që s'jam përfshirë është fakti që unë nuk rrija dot më në një sallë me këta. Me dhunuesit e mi. Nuk rrija dot. Kam qenë e qartë. Tani Gaz Bardhi me Zeqinen në një sallë, e bukur. Janë në një sallë. E bukur. Në një sallë janë. Unë nuk rrija dot në një sallë. Ah. Unë unë nuk rrija dot në një sallë me dhunuesit e mi. Kaq, s'e bëj dot. Zonjë. Po. Ë, uh, se ta mbyll dhe këtë se kam shumë po, rëndësi kjo që dua të them. Patjetër. Për çështjen e jo, për çështjen e Zeqines, por. Më shumë më shqetëson është një një personazh tjetër, një farë Tërmet, se që është një që do të vijë dhe ai. Tërmet Peçi, kryetari i bashkisë po, Tepelenës. Po ky zotëria, ky zotëria nuk ka lënë të ngrihet një monument historik. I i monumenti i Hormovës. Shikoni, keni qenë në Hormovë në, në monumentin e, e masakrës së Hormovës? Se s'e le ky njeri të po ngrihet. Po pse nuk e le? Nuk e le të ngrihet. Nuk e le. Pse nuk e le? Ky ka hyrë në gjynah me me të me të vdekurit, ky do vijë të rregullojë gjallët? Kush është ky? Ç'janë këto më? Ç'janë këto jo, njerëz? Tani ka arsye pse nuk e le apo? Se i ka si shton tani, po? si, siç më kanë shkruar, po? që më kanë shkruar, që janë shqetësuar një çik këta grekët dhe nuk duhet që kjo masakra të dalë. O zotri, kjo është historia. Ç'janë këto re? Ç'janë këto? Mos janë të shit gjë këto. Pyes unë tani publikisht. Mos është i shit ky zotëri te greku? Që na vjen parlament tani ky. Ça bën ky? Që nuk nuk lejon ky të të kujtohen 217 burra e gra që u therën. Që u therën. Dhe më e bukura është se në unë isha në tani me që se ishte 111 vjetori, unë isha atë ditë do bëj një ceremoni asnjë njeri nuk mori pjesë, përveç një grup veteranësh, njerëz të ndershëm që ishin vrarë familjarët. E dëgjova Përralla që janë shitur, ato që u shiten shqiptarëve, që ka qenë ky, ka qenë ky, jo zotëri, ka qenë gjenerali De Veer, holandezi, holandezi, dhe fotografitë e tij bashkë me raportin e masakrës janë në në arkivën e Konferencës së Londrës, që Akademia e Shkencave të Shqipërisë akoma s'e ka hapur. Edhe pse një familjar i zotit Gjinushi është mes viktimave të Hormovës dhe s'e ka ngrit një herë zërin dhe s'e kanë zbardhur një herë të vërtetën. Shkojnë të marrin fotografitë, raportin e gjeneralit De Veer e ta botojnë. Se kjo është e vërteta. Pastaj flasim për detin, flasim për të gjitha, po kjo është këtu e vërtetë. Ë Çfarë lloj kryeministri është Edi Rama? Zoti Qafoku, i bëj me ju këto biseda sepse ju jeni njeri shumë i ndjeshëm për këto gjëra. Jo, unë se me të tjerë, me bulmez që s'kuptojnë fare nga këto gjëra, unë unë i dukem atyre si UFO. A më kupton? Çfarë lloj kryeministri është Edi Rama? Ë, narcist. Shumë narcist. Shumë. Ndonjëherë edhe më vjen, jo se më vjen keq, nuk më vjen keq për zonjën Rama, për Linda, për Linda Bën, për Linda Bën, sepse unë e kam e kemi i kemi mbaruar një shkollë. Kemi jo shumë vajzë e mirë, pra, e njoh, e njoh shumë mirë. Doja, është ekonomiste, të doja të thosh, të thoshit se si e jo, keni njohur. Jo, jo, është e njoh që nga fakulteti, ma kam njohje tjetër, edhe më pëlqen, më pëlqen shumë me qëndrimet e saj dhe them që ajo dhe ajo ka sakrifikuar diçka nga vetja e saj për të duruar, për të duruar një narcist. Mirë, ti je bash, ti je bashkëshorte e një kryeministri. Unë thash ti, ti je bashkëshorte e një kryeministri do durosh, po. Por, kjo që thoni ju është. Por zoti Rama s'e di, jua shpjegova Shqipëria që dyshoj unë, po vjen. Nuk është pak, është është tronditëse, a kupton? Por shpresoj që masi ka mbaru këto kënaqësitë politike, po them gjithmonë, të mos zbresim në nivele vulgare, kënaqësitë politike që do bëj këto Të kthehet pak, të kthehet te kjo thelbësorja, në qoftë se do të hyjë në histori. Tani, Mehmet Shehu 27 vjet e 3 po, muaj, Edi po. Rama 16 vjet, po. Enver Hoxha 9 vjet 9 muaj, Adil Çarçani 9 vjet 1 muaj, Sali Berisha 3 vjet. 8, më fal, 8 vjet. Po. Është, kjo, kjo, jo, kjo statistikë është pa pyetje. Dua opinionin tuaj. Jo, e shpjegova, e shpjegova pak që është çështje mentaliteti. Për shembull, Ndryshe është kur ushqehesh me kalvinizmin, ndryshe është kur ushqehesh me me pashaizmin, a kupton, ja dhe kjo një çik, kjo lloj pranimi, dhe ne duhet të jemi pak më refuzues, domethënë duhet hapemi. Them se tani shqiptarët kanë ndryshuar shumë mentalitet. Nuk është më ai adhurimi i njëshit që kemi patur. Kjo është pasojë e adhurimit të njëshit, jo. të një kulture pashaizmi. Rama, Rama 16 vjet adhurimi i njëshit është kjo? Po pra, po pra. Por, për mua, për shembull, kjo është shpjegimi që kam unë për këta. Për shembull, unë ushqehem ndryshe, holandezët janë ushqyer ndryshe, me një lloj transparence tjetër që prit tani s'ka God, God ka një tjetër, po God në tokë këtu s'ka. Të gjithë janë të dërguarit e Zotit. Zoti është atje, larg, të tjerët janë gjithë të dërguar dhe flasin me rrena. E ka fajin populli? Uh, S'ia vë dot popullit të gjithë, në një dozë të caktuar. Por edhe ka por, po sigurisht sepse Se ka një teori po do tani, e, që e ka fajin ky populli. Jo, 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 shiko. Shiko popullit është sepse në qoftë se ti përdor një politikë, një sjellje politike që popullin do ta kthesh në mekanizëm, sigurisht ai si mekanizëm do të veprojë. Qoftë se ti popullin administratën e ndrydh dhe nuk bën reforma që ajo të jetë e depolitizuar, sigurisht që do ta përdorësh. Frika e ruan vreshtin, frika është tmerri. Çështja është si ta vrasim frikën. Ky është i gjithë problemi ynë sot. Si t'ua vrasim frikën shqiptarëve, që të kuptojnë që vijnë një herë në jetë, pra të kenë dinjitetin, integritetin e vet personal në familjet e veta, e dyta të mos shiten lehtë. Kaq. Si t'ia vrasim frikën shqiptarëve? Politika ashtu i do. E kishit menduar ju Politika ashtu i do. Që. Edi Rama do ishte në pushtet dyfishin si kryeministër i Sali Berishës dhe gati dhe dyfishin dhe i Nuk e kam menduar kur kam hyrë, por tani e kuptoj. Përpiqem ta kuptoj tani. Pse do pushtetin Edi Rama? Shiko, do ta do ta do ta them me një përgjigje me një përgjigje me një shprehje të ë Adem Demaçit që më ka thënë Adem Demaçi në një kafe tona, ka qenë në një nga promovimet e librave të mi dhe takuam rastësisht kemi qenë në Hotel Vjosën, që se mbani Hotel po, po. Vjosën mend, në hollin e Hotel Vjosës në 2013, para se të prishej për kokën e që nuk e di me kujt është, edhe më thot takoj Albin Kurtin, Albin Kurti sa kishte fituar një përqindje dhe ishte në negociata mbase të bënte koalicion për të hyrë në pushtet. Ja shiko tha, duan tha, të hyjnë çunat, çunat tha, duan të hyjnë çunat tha në qeveri tha. E moj bi, kështu, Ademi, është droga më e fortë që ka shpik njerëzimi pushteti. Droga më e fortë që ka shpik njeriu është pushteti. Kjo është. Mund t'i japësh Edi Ramës çdo droge çfarë thonë këto lart e poshtë, që s'më duket ndonjë çudi, po droga më e tmerrshme që merr Edi Rama është pushteti. Tani e vetmja gjë që mund të bëj kapërcim është se do ta mbyllja këtu është për krijimtarinë tënde. Tani si po. si deputete bëre një roman gjatë 4 viteve ke shkruar. Tani jam shumë e lumtur, jam shumë e lumtur që mbas datës 10 shtator do të jem më në fund në jetën time në shkrimtare në kohë të plotë. Sepse jam tërhequr, jam tërhequr shumë lart e poshtë, kam folur, domethënë, përveç veprave që dini zoti Qafoku, unë mund të kem mijëra faqe të folura. Jo, të folura. Të folura. Se kam 35 vjet. Sigurisht, sigurisht. Mijëra faqe që as vetë s'i di ku janë si janë. Po. Por dua të mbaroj kam një libër historik që kam, por e pa them këtu te ju, s'ka arsye ta po. them diku tjetër, kam një libër kështu të shpejtë, me penelata të shpejta politike, 50 shënime politike para se t'iki. Kështu e kam titulluar. O sa i bukur. Para se t'iki. Kapa, direkt se Dhe do ta botoj në qershor tani, tani? e do ja çoj edhe në parlament, po. Ah. Penelata të lehta, jo libër i thellë. Se librin e analizës e kam, kam një libër me analizë të thellë, ku i shpjegoj çdo detaj, që të mbetet në, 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 simas, sigurisht, me gjithë marzhin e gabimit tim në gjykim. Se jam unë një, unë gjykoj ashtu si gjykoj, me ndjeshmëri, ndoshta me një dozë ndjeshmërie. Aty janë përzier dhe kujtime? Po, ça, po, po, është, po, pak a shumë me në formë rrëfimi. Që të mos jetë një gjë, historiografi ta shkruajnë historianët, unë s'jam e asaj. Unë shkruaj siç e ndjej, atë që unë e kam ndjerë. Jo, bëhet referencë. Po. Po roman, sepse ajo është po, gjinia jote. Kam një roman, një roman të, të gjatë, që më ka rrëmby vite të tëra, nuk e dija që romani historik, historik. donte kaq shumë. Për kë periudhë? Dhe e kam e bindur që do të të pëlqejë sepse të njoh, ta njoh nervin historik për 1914. Jam e mahnitur viti... me 1914-ën. Ah. E besoni zoti Qafoku, Nuk ka për të ndodhur kurrë në historinë e Shqipërisë që në një ditë të caktuar të jenë aq shumë të huaj që nuk vijnë për turizëm, po vijnë për Shqipëri europiane. Një, më 7 mars 1914-ën, dhe nuk ka ndodhur kurrë në aq metra katror sa ishte Durrësi, t'i kthehemi Durrësit ishullor, që të mblidhen të gjitha mendjet shqiptare nga ishi nga s'ishi, një densitet i mendjes shqiptare në 7 mars 1914. Dhe ato janë dhe pamje filmike të po, para në Shqipëri. Ajo ditë nuk ka për të ndodhur. Kur erdhi viti? Ajo ditë nuk ka për të ndodhur kurrë në historinë shqiptare. Ah, sa e bukur. Domethënë aty jam i bindur që Dhe këta shembën konakun. Këta bastard, këta bastard, si u shemb ajo? Këta bastard, ky është Edi Rama pra. Ky është Edi Rama sa do. Shembi Edi Rama. Jo, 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 jo. Edi Rama ishte kryetar bashkie atëherë? Edi Rama ishte. Jo, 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 Edi Rama ka qenë kryetar bashkie. Po Gjushi. Po Vangjushi. Po nuk e di pse, po Rama me sa di unë. Ka qenë kryetar bashkie. bashkie. Më falni, jo të Rama ka qenë kryetar bashkisë Tiranës. Okej, zoti Gjushi ka qenë kryetar bashkie. Zoti Gjushi. Këtë nuk e di, këtë po, nuk e di kush. Të lutem, të mos i devijojmë gjërat, marrim përgjegjësitë aty ku janë përgjegjësitë. Jo flas për Ramën se. Jo vetëm që s'duhet ishte bërë Veliera. Po duhet ishte ngritur konaku ku ishte. Janë gjitha projektet. Ngrije prap. Është historia jote zotëri. Historia e jashtëzakonshme. Europa jonë, Europa jonë përveç ato që i dimë të gjitha, Europa jonë fillon atë ditë. Europa. Të gjithë mendjet tona europiane.